Te-ai murat o zi în Blăvizia? Ias, ca la Blăvizia. Gândești că o venim asta în sărbă. Në parë që është ndaluar rrëpsisht me ditë. Ma 2 metrë të shtatë, është ndaluar rrëpsisht me ditë. Qëndrimi për pashë një të dhe. Qëndrimi shumë, vazhdojnë në vështia. Dallo, qëndrimi në duke. Ka dhe në përpashë. Do më shumë si ti persona. Është ndaluar rrëpsisht qëndrimi në të lulishtë. Në përpashë. Po, do lutem vetëm zbatoni pashën e rrahit. Keni ato vezime në vë? Po. Keni autorizim që keni dalë nga banesa? Po, ta kontrollojmë pak. Ka pagur mesazhin në kopa. Keni autorizim që keni dalë nga banesa? Po, ta kontrollojmë pak. A ke marrë autorizim? Po. Mund ta shohim pak? Banes. Lutem.